konsolacione, po që se të dvinte të një, të një për një më pozit e barabartë e Kosovës Federatë, ne do të fitojshim edhe drejtën e vendosjes, do thotë do të ishim situatën që ndodhë dhe Kroacia dhe Slovenia rrethonat të e badinterit. Po prandaj desha të them këtu, njerëzit i kanë besu demokrasisë. Demokracia ka qenë pra ajo formula magjike dhe ajo ka qenë që i ka mobilizu gjithë. Edhe ajo që thatë ju. Do të thotë për mu, edhe mi lazimi e din, kemi kaluni për ato. O shumë e vërtet që në rrethanat e tila, që arë Ledikja ka marë rolin prej një partia, ajo është bërë livizje. Është bërë livizje aty, se atë moment që ne kemi bërë 700.000 antarë, edhe janë infiltru gjitha rrymat e nërshme, majtë të burgosnit politike, djata, tjera, tjera, vesme edhe Lipekeja është antarësu për 3 vjetë ka qenë antar i lidhës demokratike të Kosovës. Ajo, si me ndoni Lipekeja? Si, po Lipekeja, Lipekeja. Apo antar të saj? Po, antar kolektiv ka qenë, një pse disa për i të në mundohen, thonë, për një kom dokumentat. Kush? Ka grupet nërshme që i thonë në nuk kemi qenë, shumë e vërtet. Unë i kom dokumentat, i kom edhe në liber. Bilim, kur kanë, se ata një farë njërë duhet me pa milazimi e din, pre fillimit LDK-s një pjesë e mirë, e tyne me detyrë jënë futin LDK dhe kanë marrë në kuvendin e partë LDK-s që kemi majtë me 5 prill, 5 majtë ditit, 91, ata kanë fitur shumë pozicione, edhe një farë njërë kanë fillu të ta ushtrojnë dikimin e tyne. Që të marrin kalan nga branda? Nga branda ka qenë një sloganit tjilë, por nuk ka rënsi aty, ata kanë bo punën e vetë, më ndihën largu kërë kanë po, por dhe që atë them të kjo që... Zoti Hidajet Hyseni dhe të tjerët? Kanë qenë gjithë, jo, Hidajet i Kamet, po dhe ta mund të spigojmë atë pse Kamet. Të kjo që thatë autoritativ, o da është tjetë një situatë, ne nuk i kemi pas shtetin, atëherë, po kemi pas autoritetin. Rëthanat, kur mungon shteti, autoriteti lunë shumë rëndësi, veshmas edhe kur lidhet edhe me aspektet traditën, folklorin e tjera, tjera. Edhe LDK-a, unë mendoj se, edhe pse unë nga vitin 93 nuk kom qenë aktiv, sepse i kom shku në Gjermëni, kom kry punë të mija, por rrugova aty ka qenë, ka uhesh me shumë menquri edhe këtë aspekt. Do thot, ka ditë që forcat e mëndshme ti neutralizoj, edhe kur ka qenë puna që të flasë me Amerikanë të më tjertë, aj ka dalin plan parë. Edhe aja ka majtë koezionin mëndshme. Arbër, se ke bë pytin e mirë, Arbër ka qenë gazetar dhe a i dim se bë pytë. Normal se, Arbër...